se 4 muaj më parë, më saktësisht në dokumentarin e datës 21 dhjetor 2019, dëshmua me fakte problemet e fshatrave shqiptar që ndodhe në teritorin e bashkisë Finiq, në Shqiprin Jugore, me Sarandës e Konispolit. Kjo është një njësi vendore, e jetuar nga minoriteti grek, por ku ndodhen edhe të paktën 5 fshatra me shqiptar. Në atë dokumentar, vetë banorët e tyre ngrinin zërin për mungesën e investimeve nga strukturat vendore, e po kështu denoncuan diskriminimin përmes mungesës së tabelave në gjuhën shqipe në fshatrat shqiptar të kësaj bashkie. Por jo vetëm kaq. Me sa duket dokumentari shqetësoi strukturat të caktuara, të cilat projektojnë greqizimin edhe të atyre fshatrave që banohen nga shqiptarët, e ku ata deklarohen si të tillë. Por çfarë ndodhi pas këtij dokumentari? Përse strukturat përkatëse greke në Shqipëri ndëshkuan një prej banorve që tha se fshati i tij është shqiptar? A ishte ky një paralajmërim për të gjithë banorët e tjerë të kësaj zone që do të deklarohen të tillë? Gjithçka ka ndodhur këtu, në vendin ton, larg syrit të medias dhe opinionit të gjerë publik. Por në formë të nëndhëshme, ashtu siç është punuar gjithmonë. Ky është një ulumtim i fortë, i drejtë për drejtë, por që ka një synim të vetëm, t'i jap fund politikave ekstremiste, të cilat cënojnë të ardhmen. Për gjatë rrugëtimit tonë në fshatrat shqiptarë të bashkisë Finiq, në dhjetorin e vitit 2019, u ndalëm edhe në Sopik, ku një prej të intervistuarve ishte Odise Gremo, shkrimtar i njohur i zonës dhe autori 5 vëllimeve me poezi, për të cilat nuk kanë munguar as vlerësimet me çmime të ndryshme. Pyetjes sonë për fshatin Sopik, a i dha një përgjigje të shkurtër, të kujdesshme dhe padashur të cënoj askënd, pavarësisht se kjo do t'i kushtonte shumë. Si fshat është qytetar në lashtësi, po sot është i përzierthin. Shumë i përzier. Edhe njerë, në lashtësi ka qenë shqiptar. Sot si mund të qojnë kur është i përzier. Të vjetrit janë shumë të vjetrit, shumë të vjetrit kanë qenë shqiptar. Shumë. Por çfarë ndodhi vetëm një muaj pasi Odise Gremo, që jeton në fshatin Sopik, u përgjigj në këtë mënyrë? Ai është djali një babai shqiptar dhe një nëne greke. Prej kohësh, vuan nga problemet të shumta shëndetësore dhe mjekët shqiptar, duke patur të pamundur të ndjekin në mënyrë të vazhdueshme, për shkak të largësisë, i kanë sugjeruar të kurohet në Greqi. Kjo është një ndër arsyet, paharruar për fat të keqja të ekonomike, për të cilat Odiseja aplikoi marrjen e pasaportës greke, që në këto zona për shkak të harresës së shtetit shqiptar, u janë dhënë masivisht banorve, grek ose jo. Por cila ishte përgjigja që mori, teksa u thirr në konsulatën greke në Gjirokastër? Duke ndjerë qëndrimin as pak pozitiv, kur e telefonuan nga konsulata, ai u pajis me një kamera të fshet, me të cilën u paraqit në takimin zyrtar. Ναι, εσείς πήρετε εδώ, βλέπετε εδώ ένα χαρτί που πήρατε, ξέρετε να διαβάσετε ελληνικά. Απόρριψη, λέει κατάργηση, ανάκληση. Ανάκληση. Η βίζα είναι 6 μήνες για... Όχι. Πώς είναι. Ακυρώθηκε, δεν έχετε βίζα. Γιατί, τι έκανα εγώ. Τους λόγους τους αναγράφει εδώ στην απόφαση. Τι έκανα εγώ. Να πάω να δεις το πρόξενο, να σου πει. Γιατί, κύριε. Να πας να δεις το πρόξενο. Μην με βάλεις και υπάρχει και φωνάζω. Σε μα μπαίνει το πόνο μου. Νου και δύο. Ούντο το θέλω. Γιατί σε φόλα με τελευζό, θα είσαι θάσκος, θα την τίνει και έρθει πτάρ. Κτέ την τίνει κύθ. Νου και δύο. Που εντύνεις στο τίνιο. Γιούνι γέννη σεκρατάρε, εντύν. Νου και μου θέλω, νου και μέρε με κτέ πόνο. Που εσ τούρ πριν ούτε απενήκτε πόνο. Εσκούρ. Λέει ότι είναι Αλβανός. Εσκούρ. Δεν είναι Αλβανός. Έχω
Να πρόσεχες να μην έβγαινε στα Η μητέρα μου είναι εντυπωσιακή. Δεν είσαι. Φύγε. Όλους το δικό μου έχουν έλα. Διαβατήριο. Έλα. Ήξερες να βγεις στα κανάλια. Λοιπόν. Γιατί, εντάξει, γιατί. Τελείωσε. Αν θες περισσότερες εξηγήσεις τον πρόξενο. Να προσέξεις άλλη φορά. Να προσέξεις άλλη φορά. Έτσι, εντάξει. Ε, έτσι. Να προσέχεις. Αλήθεια. Κύριε μου, σας έδωσα την απάντηση. Εντάξει, εντάξει. Διαβάστε το από πίσω. Όχι, δεν έδωσα τίποτα. Στο καλό. Άιντε, άιντε, άιντε. Por këtë përgjigje bashkëpunëtori ynë nuk e ka marrë thjesht në formë verbale, por edhe shkresore. Ai akuzohet se ka bërë propagandë shqiptare pasi ka thënë se fshati i tij është shqiptar. Këtë të paktën tregon edhe dokumenti i firmosur nga konsullata greke në Gjirokastër. Mos u habisni as pak, por shikoni dokumentin. Sot në datë 14 janar 2020, jutroj viza e posaçme për homogjenët që është lëshuar në datë 19 dhjetor 2019 nga autoriteti ynë, shtetasit shqiptar Odise Gremo, për shkak të mospasjes së ndërgjegjes kombëtare greke dhe shpërndarjes së propagandës shqiptare. U paraqitë sot atje. U futa brenda, pritë më pas hapa ai që ishte atje para, i konsulit. Pjeta Në fillim sekretaren e konsulit ka vizë brenda, i thashë me vizë është. Jo, jam thamë, nuk merr vizë. Më jep një njëjtë dhe flas shqip, i thashë, ose nuk e di greqisht. Unë greqisht e di, kuptoj, po që ta bëja të flisë shqip. Doli sekretarja që di dhe shqip, që është nga ajo zonë atje, nga Gjirokastra. Edhe më tha ato që janë regjistruar ato, që më ka thënë. Kurse kjo në momentin që unë bezotoja me këtë, tha që folë edhe tjetër, provoj edhe tjetër, tha, thuaj ato që ka thënë atë kanal, tha. Pas gjithë kësaj, sigurisht fshihet një skemë vërtet. Dokumentat u jepen lehtësisht edhe jo grekëve. Kushti i vetëm është që ata të mos i deklarojnë zonat e tyre shqiptare. Të mos tregojnë disa të vërteta, madje duhet i mbyllin në vete, siç dëshmojnë edhe faktet e mëpasshme që do të sjellim. Le ta dëgjojnë një edhe një herë po të duan. Që un kam thënë fshati Lashtri ka qenë shqiptar. Dhe këtë nuk e mohon dot asnjë, sa do të thon. Kom si fshati e kemi në shqiptare, kom si është shqiptare. Ja sa kemi në pasaportë, e kanë patur në shekuj kjo punë. Sot u bëm grek. Ekstrem dhe kaluar, si thonë ekstremit. Kanë arritur deri atje tani që na detyrojnë të themi që jemi grek me zor. Vërtet un kam gjishën greke, po kam gjishën shqiptar. Sigurisht do të gërmoj më tej. Çfarë fshihet pas këti refuzimi, cilat janë skemat e nëndeshme që përdorin në këto zona? Çfarë ndodh në të vërtet? Do të faktojmë se si mungesa e shtetit shqiptar u ka dhënë dorë ekstremistëve, të cilët kërkojnë me çdo kusht, jo thjesht të deformojnë të vërtetën, por edhe të greqizojnë banorët e këtyre anëve. Për të kuptuar atë që ka ndodhur dhe ndodh në mënyrë të nëndeshme, bashkëpunëtori ynë kërkon një takim me kryetarin e Omonias së zonës, me qendër në Livadia. Në këtë takim, ai shkon i pajisur sërish me një kamerë të fshehtë. Ata ta kanë prishur. Kur e prishën tani? Pse e prishën? Çfarë? Se ta kishin nxjerr vizën. Po. Edhe pasi të nesër me një do vjen ta mirë një me vizë, viza del. Po. Ta kishin për të dhënë, të nesër një do vjen saba. Lemruan. E, ndodhi ajo që ndodhi dhe ta kanë bërë me të kuqe. O, e me që, qëfar thash unë, u s'kupte këtë? Tani unë që të të temi shkete, si miqë? Ti e pepi të unë. U thash që jeni fshatë i lajtë në Lashtri. Kujtë ja thua, mua ma thua këtë? Po, ti e djove. Po, tani unë që të bëj? Që ti thomë mu tani në të vetë të ndroju mund dhe nature? E, mund më të ndosh të thua. Se për vizën ja, do të kishe marë si Qirjus. Po, ata ma regulluan, ata ma prishën. Ata ma regulluan, ata ma prishën, veve.
Πώς μου το λένε, νόν γκρέκατε, νόν γκρέκαιον. Μπαμπάν γκρέκτη, μπαμπάν σιπτάρτη, σε σιπτάρκα, μπαμπάν σιπταρδόν. Μπαμπάν τίμ σε κάμ σιπτάρ, ο κάμ γκρέκ, μα γκρέκ, να γκρέκ. Σε αυτό κόψε σιπτάρ, έπασε. Σε το κεφιτή. Σε το κεφιτή. Μπαμπάν τίμ, μπαμπάν, νόν γκρέκλαρον σιπτάρ. Κούστο πιέτη τι είσαι, τσίχε. Αυτό σε τώρα που η λάθα τον μέσα παζάρι. Νούκα μπάνι ο τότε μπρναβέτε σαν το. Είσαι εξτρέμι μη μα. Νούκ το φούτνιε ρε μπρνα να σπίρτε να ζεμρζε τσίχε. Το μπάνι από όλα τότε να το σκόνιε τούτε να κούστο το πίστε. Κατά σου πιότε τέρ και τσιγιάννη καπιέτρο νιέρι σε τσιάν. Αδά τα τεκλαρούν το τίλ. Προεδόνιε τα ανιετή. Δεν πρέπει να πούν βέτε. Δεκλαράτα πρέπει να πούν, όχι πρέπει να το τσιέν βέτε. Φίλε με, το πούν με το κόνσουλι. Ιω, ιω, πα. Μα καπέλε, βατέ, ουσόνια, βίστε κούκια την μέσα. Να καλείς ο ίδιος, διάσεις μου η ώρα, έκανε μάλλον μέσα τα και καν φόλου ρωτώ και φόλαν τελευζόρ. Σίγουρα. Από πάνω, ατε... Ατε τα έκανε πριν σου βίζω. Πω. Biseda është zhvilluar në makinën private të njërit prej tyre dhe për të treguar e dëshmuar qartësisht për mbajtjen, ne zgjodhëm të sjellim pjesën dërmuese të saj. Kjo si mënyrë që gjithkusht të kuptoj qëndrimet, pozicionet, mendimet e madje edhe këshillat që jep drejtuesi i Omonias. Ta e kishin të bërë në vejë në sabato mire do bëje punën tënde. Deklarata që bërë, nuk bërë deklarat personale, për shumë dhe kua këtu në të qëgjërër dhe ma. E bërë në një televizion, edhe këto quhet propagandë. U kam vizën, ti ke gojëm të dajë, ti më bagojë dhe u të jep vizën. Po qërë të them që kotë që ishte bërë e pyrtën, të bërdash kotë rotë e pyrit. E, atërës s'ke drejtë ma shvizë. Një këshil që ta dhash, ta ja prapë. Që ti s'keshe pse shpreshe, e mba një për vete atë të bindën tënde, pa asë një problem fare dhe asë njëri nuk do të piste ku shetok, që e marë vizën tënde, bëje punë tënde, do i një kaqë, dihu të tonë. Ti folën në një vënd që nuk duhe mo, sa këtë duhet të kuptosh. Kjo është akmarja, kjo është... Jo, asë është akmarja, jo. Kjo është akmarja? Ajo është, ishtë ajo që duhet. Të thash, në bindën tënde personale mund të thuash të duash, me të tjertë nuk mund të thuash. Ashtu e shikojnë ata të rësishme, vizën kishin dorë, vizën nuk të dhenë. Si bjetë morin me kokë, rrugën tjetër duhet të ndjekësh, ndjekësh, jo edhe. Ne e grekët kemi dhe kalitroj, ish një mos të thonjë atje, ikë, bë punë të ndekë thonjë, ta mbajnë për vete që je, se asë njëri së të kontrolloj bërënda, ajo veprim që u bë, atore nuk u përqenë, Shqip, u prish punë, kaqë. Pra gabimi i ti vetëm, është se ka deklaruar fshatin e ti shqiptar, shka del qartë nga kjo biset. Ma dje, për të reguluar gjithë shka, i thuhet se vetmja zgjidhje është kryetari i përgjithshëm i Omonias dhe mohimi i asaj që ka thënë. Vasua po, do të ikë në vasua personalisht, kape, lafi që the, ka. Kja i halë të mam, thua që u, këtu, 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 po jo me këto mënde që më thua, jo, ne jemi të përzirin, u, thua, e thash pa qëllim dasha ke qëtë, ka. Nuk e mendojnë që do bëj një buje, fola a thua, thua, ashtu e mendojnë, ashtu e thash, nuk. Po më zërën pa pritur dhe një, më zërën me dhe qatë të thërshë dhe. Kam një stisën, s'kam fërën me shtu. Kja i halë, dritë e mua petinu. Do i thëmi deri dajko, ke nevojnë, mëre për shpendime. Se po më... Më ka nekur gjithë se milion lekor. E, të kuptoj shumë drejt. Të kuptoj shumë drejt. Do të drejtë zërën, s'keshë përsh. Të bësh punë tënde, të bësh halën tënde. Kështu janë, në kanë në dorë. Të kësejmë plakën, do bëjmë drishtë. Thomë që detëruar, jemi grek, jemi grek, s'ka më. Jemi qemi... Në rizo, që postelo të një rizo i dhe. Jemi qemi, jemi grek. Ti... Mirë, ma unë jam nga gjisha, jam grek, unë prëvatë, po tani... Unë shtashtë në gjithë. Ti jenë nga gjisha grek, po nga koka e shqiptarë. Se zdo që t'jesht. Se si funksionon gjithë shka? Se kush mund të gjykojë përmes përgjigjeve të kreut të Omonias në këtë zonë, që e krahason veten me kalin e Trojës? Si shumë të tjerëve, Odysseus kërkua të heshtë e të tregoj të pavërteta lidhur me fshatin Sopik dhe banorët e tij. Një skem kjo që pas viteve 90 ka ndodhur rëndom në disa zona. Sigurisht kreu i Omonias për Livadian është i lirë të ndihet dhe deklarohet atë që ka dëshirë, por ajo që është në të vërtet nuk mund të fshihet e aq më pak të imponohet duke shfrytzuar pamundsin apo problemet e banorëve. Për më tepër, kjo shkon kundër interesave të shtetit shqiptar. Për të kuptuar më shumë, bashkëpunëtori ynë u takua edhe me babain e kreut të Omonias. Form kjo për të shkuar më në thellësi të gjithë kësaj që ka ndodhur e po ndodh kthehemi. Po jam. Po jam. Kemi. Do të jesh? Do të jesh për luan vetë, ka shumë. Do të thonë po. Do.
Ja ti thua që je shqiptar. Dakor. Je minoritar. Dakor, kemi komsin. Je komsin e ke, po je minoritar. More, je shqiptar. Po. Ç'të duhet ti? Se ç'i je? Ata po. Ç'të duhet? Shqiptar. Mi ja dhe u thom, jam shqiptar. Po, po. Dhe flas shqip. Po. Jam shqiptar, e pra. Ato gjukem. Po tani. Më të diron kuru jam në mes të minoritetit. Po. E të thom që jam shqiptar. Pa pandajet që ti ç'të duhet që do thoshe. Ti thoshe u s'di gjë. Pra baba i kreut Omonjas pranon se është shqiptar, edhe pse është pajisur me dokumenta greke. Në bisedë përmendet edhe një banor tjetër i Sopikut, i cili në vizitën tonë të parë tha se fshati jetohet nga banor ortodoks shqiptar. Me sa duket, edhe fjalët e tij nuk janë pritur mirë, sepse siç këshillojnë njerëzit e Omonjas, në raste të tilla duhet gënjyer. Në të kundërt, masat mund të jenë shumë të ashpra. Krishti se vajti u ngatrove me gjokën. Nuk u ngatrova. Gjoka për veten e tia, djetë e tia ku i ka. Në Greqisht. Që mund tonë që gama një se të ose jo. Aje nuk fa këtë, aje të falit në mëndë që jemi fshat i krishte, ortodoks, shqiptar. A, shu ortodoks shqiptar. Po. Po, ta që jemi... Shqipfolës. Shqipfolës, jemi shqiptar. Po. E tha atë se ashtu jemi shqiptar. Ma jo ishqiptar. Qërë të bësh? Ajo ishqiptar që ta jemi shqiptar. E, po jo, e tha të vërtetën, po e vërteta... E vërteta nuk duhet të vërteta, duhet gënjeshtër. Tani e li kohë e gënjeshtërve. Po. E li kohë e gënjeshtërve. Po nuk gënjeve. Po gënjeve zëmerë vizë. Jo. Është pra një skem që ka mbajtur dhe mbanën presion jo thjesht banorët e Sopikut, por edhe shumë zonave të tjera. Sigurisht, për këtë situatë përgjegjësi i vetëm është shteti. Mungesa e mbështetjes, papunësia, varfëria, problemet e shumta sociale nuk u kanë dhënë asnjë mundësi tjetër banorëve të këtyre zonave. Pjesa më e dhimbshme është ajo e mëpasshme, kur në këmbim u kërkohet të mohojnë identitetin e tyre dhe të zonave nga ku vinë. Sigurisht rasti i Odises është një lloj parelemrimi që përmes tij bëhet kujdo që merr guximin të thotë të vërtetën. E këto ndodhin këtu në Shqipëri, ku autoritetet tona ballë një realiteti të tillë, mbyllin jo njërin, por të dy syt. Pohimet e marra me kamera të fshehtë tregojnë zbuluar se çfarë presioni kanë banorët e këtyre zonave. Sopiku në rastin konkret është një fshat me histori të pastër shqiptare. Të gjitha të dhënat e mbledhura, dokumentat dhe transkriptet e bisedave, zgjodhën t'i ndaj me disa ndër profesionistët më të mirë të fushave të tyre. Çfarë qëndron pas kësaj skeme? Një nga arsyet kryesore që ata mbajnë këtë qëndrim, është sepse, po të shikosh me vëmendje historike, Greqia, kështu siç është, është një investim në falsitet, sikurse edhe Serbia. Por ku konsiston falsiteti? Te pushtimi i botës shqiptare. Gënjejn. Që kanë krijuar këtej? Këtej kanë krijuar njerëz, shqiptar, që deklarohen grek. Sepse kanë konceptin që komësia vjen me deklarim. Të më thonë, po deklarohen që jam angles, tani jam angles. Ku ka këta budologje? Është në nderin e shqiptari, të thotë që jam shqiptar, të tregoj me të madhe origjinën e tij, dhe kjo nuk cënon askënd, ashtu sikur se është në nderin e një greku, të thotë që jam grek. Është krejt normale. Mendoni sikur ti thuash greku, mohoj që je grek. Por natyrisht, po aq e dhimbshme është ti thuash edhe një shqiptari, mohoj që je shqiptar. Sepse ndryshe kanë disa gjëra ndorë dhe këto nuk t'i japë më. Kjo është padrejsi. Ma di është padrejsi që shkon në mohimin e lirive themelore të individit, për të vetë deklaruar dhe natyrisht për të mbrojtur identitetin e ti kombëtar, apo identitetin qoftë edhe si njeri në përgjithsi. Greket nuk kanë lejuar, kisha greke nuk ka lejuar gjuhën shqipe. E ka konsideruar të mallkuar.
Kështu thot dhe kë, që keni marrë ju, dhe që tani vuan. Thot që ke deklaruar që jam shqiptar. E shqiptarë që do deklaroj. Këto, në qofë se rëfejë në Europën, sot, moderne, unë po ja u them që vështirëse besohet. Nuk e beson do t'i qytetarë europian, që dikush veti thotë ti je Gjerman, po, duhet ta mosh dhe nuk duhet ta thuash këtë që je Gjerman. Pa shko provoj të uja një Gjermani këtë. Pa shko thuaj një Francezi këtë. Pa shko thuaj a kujtë duash një Spanjoli këtë, ose një Britaniku këtë. E me, e para nuk e kuraj. Atëre përse e bën këtë me i shqiptarë. Shumë raste, edhe kjo falje dhe praktikës ime si gazetar, kam përjetuar dhe kam ndjekur në Gjirokastër, ku konsulata e përgjithshme e Greqisë, në praktikën e dhënjes së vizave, jo vetëm që ndiqte politika selektive, po shpesh edhe kishte elemente diskriminimi të pastër njerëzor, diskriminimi të pastër të identifikimit dhe vetë identifikimit kombëtar. Kurse përsa i përket anëve të tjera, kërcënive që i kanë bërë, dhe gjithë asaj ndodhje, ajo është brenda historisë që ju shpjegova. Dorën që këta të deklarohen grekë. A i është ka sopiku. Ku ka sopik grekë? Fatkejsisht do të thosha, këto janë bizantinizma. Ta këtë qartë kushdo, ka ikur kohet. Për të më bërë mua me zorë, ose edhe qytetarin më anonim në këtë dynja. Për të bërë me zorë grekë, ose për të bërë me zorë që së ndodhë kur, Gjermanit tjera me radhë. Se cili ka individualitetin që e ka të ngjizur në botën e ti të shpirtit, në gjak, në pararencit, në kulturën, dhe të gjitha me radhë. Ati që formon përbëjnë elementet e kombësis dhe të identitetit kombëtar të një individi. Konsulata ka të drejtën diskrecionare, të pajisë ose jo me dokumentacion një qytetar, të pranoj apo të refuzoj kërkesat që i vinë nga njerëz të ndryshëm. Në gjithatë në rastin konkret, ajo që duket jo normale, është akuza e rëndë e renditur ndaj tij. Nëse kështu ndodh me një qytetar që njërin nga të dy prindrit e ka grek, cili është fati i një qytetari tjetër, plotësisht shqiptar, që kërkon të bëjë një veprim të thjesht konsullor, dikush që ka një të afërm në vendin fqinj, apo jeton edhe vetë në Greqi, cili është presioni që ushtrohet mbi të? Është një presion i sofistikuar. Unë mendoj që elemente parapolitike në Greqi janë duke instaluar mekanizma të presionit dhe të ndikimit fuqishëm mbi individët e përkatësisë ortodokse shqiptare apo mbi individët që kanë një relacion marrëdhënieje dhe ekzistenciale pune jetese me Greqinë. Dhe kjo nuk bëhet fjalë për disa individ, por bëhet fjalë për një shumë të konsiderueshme qytetarësh, e cila mund të kalojë disa mira. Siç mund të dallohet? Halka lidhëse që koordinon të gjithë këtë makineri të nëndeshme është Omonia dhe përfaqësuesit e saj në këtë zonë. Biseda tregon mënyrën e funksionimit, projektet dhe objektivat e vërteta, që jo vetëm nuk kanë të bëjnë me mbrojtjen e të drejtave të minoritetit, por synojnë të ushqejnë fantazmat e të ashtu quajturit Vorjo e Pirë. Ky është absurdi se ata e konsiderojnë jugun e Shqipërisë grek dhe kanë gjetë lapangjoz që flasin, sa ignorant që s'din as histori as gjë, që nuk din që është gjuha shqipe, që nuk e din që vetëm në Iliadën e Omerit, me greqishtën e vjetër, janë 800 fjalë shqipe, të shqipe së sotme. Ma dje si shtot avokat Ngjela, ky është një projekt i vjetër dhe me synime të qarta. Po tani janë hall, sepse fuqitë e mëdha nuk janë në kundërvesh. Dhe kjo i ka acaruar edhe më tepër. Ja ku është prova, nuk e ka njohur Kosovën si shtet. E dini pse s'e ka njohur, sepse ka ndalë në çamër.
legjislacion dhe nuk besoj që dhe vetë legjislacioni grek të ketë një motiv të tillë për të refuzuar dhënien e një dokumenti, sepse çfarë është propaganda? Propaganda është që të ndikosh në një komunitet të caktuar duke dhënë informacion në mënyrë selektive dhe të njashme dhe të prodhosh te ky komunitet reagime të natyrës emocionale dhe jo reagime të natyrës racionale. Në fakt, nëse zotria ka patur një shndrim, kjo është në kontekstin e lirisë së shprehjes dhe është e parashikuar në nenin 10 të Konventus Europiane të drejtave të njeriut. Çdo kush ka të drejtën e lirisë së shprehjes. Kjo e drejtë përfshin lirinë e mendimit dhe lirinë për të marrë ose për të dhënë informacione dhe ide pa ndërhyrjen e autoriteteve publike dhe pa marrë parasysh kufit. Shpreha e një bindje se një fshat mbi të gjitha e cili ndodhet në jurisdikcionin territorial të Shqipërisë ka origjinë shqiptare nuk përbën propagandë shqiptare. Nga ana tjetër, vetë fjala propagandë shqiptare ka element natyrës xenofobik. Pra nga mënyra se si është bërë formulimi, duket që ka element të natyrës xenofobik në këtë motiv që është parashtruar nga autoritetet greke dhe sipas konventave ndërkombëtare kjo është ndaluar. Ky është para absurd. Këto janë kasuse që ndoshta edhe letërsia më shkëlqyer e Kafkës do t'i trajtonte. Kjo është jo vetëm absurde, por është padyshim një kampion i cili e shëmton sjelljen dhe fatkeqësisht ndërgjegjen shtetërore të një shteti i fqinjë siç është në rastin konkret Greqia. Por në rastin e shtetit grek ka një problem madhor. Edhe pse fqinjet janë pjesë e Bashkimit Evropian me të drejta të plota, shumë konventa ndërkombëtare nuk i kanë ratifikuar. Madje në pjesën e mbrojtjes së të drejtave dhe lirive themelore të njerëzit, Shqipëria është shumë përpara. Megjithatë në rastin konkret kemi të bëjmë me një shkelje të hapur dhe cënim të lirisë së shprehjes, e cila mund të kufizohet vetëm në rastet kur kemi të bëjmë me cënim të sigurisë kombëtare. Motivi tjetër që është dhënë nga autoritetet greke se duhet të kesh ndërgjegje greke për të marrë dokumentacionin, gjithashtu është në shkelje të drejtave të parashikuara në konventa ndërkombëtare dhe i referohem këtu nenit 9 të Konventës Europiane e drejtave të njeriut që parashikon lirinë e ndërgjegjes, lirinë e besimit fetar dhe nuk mund të kushtozosh ndërgjegjen e një personi për të fituar ose jo një të drejtë. Pra autoritetet greke kanë bërë shkelje të hapura. E këtë nuk e themi ne, por konventat europiane për të drejtat e njeriut. Por cilat janë hapat ligjor që ndiqen në këto raste? Si duhet reaguar ballë një mase të tillë ekstreme? Dhe kur shkeljet janë kaq të qarta? Dhënia e përgjigjes negative për çdo shtetas shqiptar kur ndërmjetëson marrjen e një nacionaliteti tjetër, shtetësie tjetër, përpos faktit të raportit me vendin përkatës, janë autoritetet ligjore brenda territoriale, juridiksionale të shteteve që marrin përsipër ose jo të kthejnë përgjigje negative apo pozitive për marrjen e vizës ose jo. Që do thotë, nuk janë autoritetet juridike shqiptare ata që pranojnë ankime të tilla, sepse në thelb qytetari shqiptar i drejtohet një shërbimi konsullor tjetër. I viza jeni eksi minës e... Oke, okay. Akirothike, dhe në eksi të ja visha. Ja ti e ka në rrë. Rasti duhet parë, por gjithës si një shtetas shqiptar ose uaj, të cili ti mojët e drejta në përmjet këti formati, mendoj se i ka rrugë të hapura për të bërë ankimin e karakterit administrativ në territorin dhe jurisdiksionin e vendit ku autoriteti publik ka kthyer të njëjtë këtë përgjigje që më thonë ju. Mendoj se kjo nuk është nga ato arsye të cilës mund të mohosh të drejtën e lëvizjes. Interesant është fakti se vendimet të tilla merren në bazë të një ligji të veçantë për sigurinë kombëtare në Greqi. Pra ka mjaftuar një deklaratë që Odise Gremo të kategorizohet mes njerëzve të rrezikshëm dhe automatikisht ndaj tij të merret ky vendim. Ligjërisht, si thot edhe juristi i njohur Sokol Azizaj, kjo çështje duhet të ndiqet në të gjitha shkallët e gjyqësorit përmes një avokati në shtetin grek. Edhe në këtë rast gjërat nuk janë kaq të thjeshta. Sikur të mos mjafton të fakti se ekonomikisht
nuk është e lehtë të punësosh një avokat në vendin fshinj, ka edhe elementë të tjerë të cilët e pengojnë drejtsinë. Madje ne kemi mësuar se një rast i tillë me një të zgjedhur në Shqipëri është shumë i freskët. Në vitin 2017, kryetari i Bashkisë së Imarës Gjergj Goro, pas përplasjes për prishjen e disa ndërtimeve në zonën e qytetit, u shpall non grata nga shteti grek. Plani për rikualifikimin urban të Imarës u konsiderua nga Athina zyrtare si një goditje ndaj minoritetit, edhe pse shteti shqiptar nuk njeh zyrtarisht të tillë në këtë zonë. Kjo është arsyeja e marrjes së vendimit ndaj tij. Në të njëjtën periudhë, kryetari i Bashkisë së Imarës nisi procedurat ligjore në Greqi, duke ankimuar vendimin. Këto dokumenta që mund të gjenden lehtësisht online tregojnë se ai e ka fituar gjyqin, por pavarësisht kësaj, masa nuk është hequr ende, sepse dënimi është marrë bazuar në një ligj të veçantë për sigurinë kombëtare në Greqi. Është i njëjti ligj i aplikuar edhe tek disa figura në Shqipëri. Sa herë shqetësohen konventat evropiane apo dhe konventat e kombeve të bashkuara që sankcionojnë të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit, shteti shqiptar ka detyrim parësor të mbrojë pikërisht interesat e shtetasve të tij në raport me autoritetet e vendit të huaj që kanë bërë këtë shkelje. Asnjë shtet nuk mund të imponojë apo të vendosë kur bëhet fjalë për diskrecione të tilla që i takojnë një shteti tjetër, në rastin konkret Greqisë. Por Tirana zyrtare mund dhe duhet të ngrejë zërin për shkeljen e të drejtave dhe lirive të shqiptarëve. Kjo jo vetëm nuk ndodh, por zona të tëra janë lënë në mëshirë të fatit, madje shkohet edhe më tej. Në ndarjen e fundit territoriale, qeveria nuk i bashkangjiti fshatrat shqiptar të kësaj zone me Konispolin, por me Bashkinë e Finiqit, një njësi vendore kjo, që i përket minoritetit. Ky vendim është jo thjesht absurd, por shkon qartazi në favor të politikës asimiluese të popullsisë shqiptare të tyre. Për të kuptuar më shumë, zgjodhëm të takojmë edhe një deputet të opozitës së re, i cili ka lindur pikërisht në Sopik. Këto janë marrëzira të shekullit të 21 me indicie mesjetare, sepse fqinjët tanë janë të nivelit konservator. Patjetër, lirshmëria që ka krijuar shteti për efekt votave dhe ku di unë se çfarë, dhe interesave bilaterale që krijojnë partitë e majta me partitë e majta atje, partitë e djatha në pushtet këtu me partitë e djatha atje në pushtet, ka bërë këtë gjë. Po në fakt populli shqiptar nuk ka lidhje fare me këtë punë. Qytetari thjesht atje të thotë që është shqiptar dhe shqiptar është. Atje janë të gjithë banorët shqiptar, përveç që kanë qenë disa plaka apo nuse të martuara në vite në kohë, siç ka qenë në Shqipërinë e mbyllur, ku s'kishte dallim për efekt të afërsisë së fshatrave, martoheshin të gjithë me njëri tjetrin. Po të grumojmë kështu për 20 nuse minoritare që mund të ketë në Sopik ose ka patur në Sopik, atëre në çdo fshat minoritar nuk ka 20 nuse apo 20 dhëndur shqiptar, ka me qindra. Sigurisht Omonia, edhe këtë herë si më parë, do të reagoj duke akuzuar për diskriminim, për nacionalizëm ekstrem, për paragjykim e shumë çka tjetër, edhe pse të gjitha këto janë më shumë se qesharake. Konventat Europiane për të drejtat e njeriut janë një fakt që nuk mund të anashkalohet dhe ato si shton ekspertët janë shkelur. Nga krau tjetër, sënimi i tërsisë territoriale të shtetit shqiptar, rendit kushtetues, identitetit kombëtar, dinjitetit të njeriut, të drejtave dhe lirive të tij. Këto përbëjnë shkelje të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Sa i takon dhunës psikologjike, presionit dhe tentativës për të shfrytzuar pamundësinë e njerëzve, gjithashtu janë shkelje ligjore dhe përbëjnë krim. Natyrisht, duhet t'i themi gjëra siç janë që nuk është i gjithë populli grek. Absolutisht jo. Sepse ka njerëz opinione dhe është pjesa më e madhe, dhe këtë duhet ta dimë, është pjesa më e madhe, të cilët kanë vështrime dhe vlerësime realiste për Shqipërinë dhe shqiptarët, për kufijtë, çfarë i takon njerit dhe çfarë i takon tjetrit. Janë një pakicë shumë e vogël, dhe mua m'vjen keq që kjo pakicë ekstremiste, shoviniste, anti-shqiptare,
bëhet e pranishme edhe këtu tek ne, jo vetëm kaq, po përqafohet nga këtë, dhe nuk bëhet qëndrimi zyrtar i shtetit grek, i popullit grek, i qëndrimit realist ati popullit ndaj popullit shqiptar. Po bëhen pikërisht përqafohen pikpamjet dhe qëndrimet e qarqeve ekstremiste nacionaliste. Kanë ikur ato kohë. Këtë duhet ta kuptojnë mirë të gjithë. Është e qartë se projekte të tilla promovohen nga grupe të caktuara, nga qarqe ekstremiste, të cilat kanë interes të krijojnë tensione imagjinare, përplasje përballje, për të fshehur përfitimet ekonomike vetëm të krerëve të tyre. Fakti që kjo lloj politike përfaqëson pakicën e plot në minoritet, dallohet edhe në procese zgjedhore, ku grupime të tilla zgjedhin të fshihen në listat e partive të mëdha. Kështu ka ndodhur gjithmonë, e kështu ndodh edhe sot. Cili është projekti i tyre? Të mbrojnë të drejtat e minoritetit, siç paraqiten në publik, apo të greqizojnë shqiptarët? Në të gjithë të histori, diçka mund të thuhet me siguri. Grupe të tilla nuk kanë asnjë lidhje me popullin e thjeshtë në vendin fqinj. Përkundrazi, kërkojnë dhe predikojnë urrejtjen mes dy vendeve, përmes së cilës edhe ushqehen. Dhe do të themi një. Po ta shikosh në një sens historik, grek nuk ka në Athinë. Këta kërkojnë grek në Shqipëri. Ne nuk kemi pretendimin që të shuajnë shtetet. Kemi pretendimin që të respektohet bota shqiptare në vatanin perëndimor. Mbi të gjitha gjuha shqipe. Këta njerëz e para që u mungon dimensioni kulturor. E dyta, fatkesisht nuk njohin ligjet dhe standardet ndërkombëtare të së drejtës së individit. Dhe treta, këta nuk e kuptojnë se nuk fitojnë dot kështu. Nuk e marrin dot shpirtin e individit. Këtu duhet parë me vëmendje historia e Shqipërisë, por historia e Shqipërisë është frenuar. Askush nuk e di historinë e Shqipërisë, sepse qarqet politike që kanë ardhur në pushtet, që nga viti 18-19 deri sot, kanë fshehur historinë e Shqipërisë. Në funksion të kësaj duhet të themi se grekët janë të interesuar sepse kanë territore shqiptare. U kanë vizën, ti ke gojën, të daj, ti më bagojë dhe u të jep vizën. Po qërë të them që kotë që ishte vore e pyrë, në bërda shkotë rotë vore e pyrë. Ja, atërës s'ket drejtë ma shvizë. Projekte, skemat tila, duhet të marrin një përgjigje të fort ligjore. Kjo jo vetëm, nuk i të sënon marrëdhëniet mes dy vendeve, Shqipërisë dhe Greqisë, por përkundrazi, i vendos të baza më të forta, të vërteta dhe të sinqerta. Kjo është e vetmja mënyrë për t'i dhënë fund politikave anti-shqiptare dhe njerëzve ekstremist që nxisin të tilla. Për gjumë shqiptare, marim lemë.